Zgjedhja e presidentit të ardhshëm të Kosovës po pritet me jo pak kritika, qoftë nga njerëz të politikës, qoftë edhe nga vetë qytetarët. Zgjedhja Hashim Thaçit në këtë pozitë, si pasojë marrëveshjes së koalicionit PDK-LDK, është kritikuar ashpër nga ish presidenti Pacolli, i cili në emisionin në Republik e ka quajtur këtë si një president të kontrabanduar. Jo në këtë mënyrë, se është prapë një president i kontrabandum, absolutisht, i kontrabandum, pa dëshirën e qytetarëve dhe një president që vjen prej tregtisë mes dy partive. Qytetarët kanë përkrahur këtë mendim, duke thënë se zgjedhja e presidentit duhet bërë përmes votës së popullit dhe jo nga pazaret politike. Absolutisht jo. Është pazar politik. Është pazar me opinion, pazar me trupin elektoral. Një pazar i tillë është absolutisht i pa politikisht jo i moralshëm. Po, zgjedhja më e mirë është direkt prej popullit. Megjithatë, qytetarët shprehen se në secilin variant e duan një president që punon në interes të tyre. Unë mendoj që marrëveshja duhet të jetë pi popullit, mos zgjedhet presidenti i ardhshëm i Republikës Kosovës. A ju prej marrëveshjeve mes partive? Pa, kështu mendoj unë, mendimi im. Nëse arrihet marrëveshja, kush do të jetë është i popullit tonë, shqiptar, është krenari edhe kush do të vjen te ne. Zgjedhja e presidentit të ri të Kosovës pritet të bëhet në muajin shkurt të vitit 2016.